Direktiva Gjermania. Kur e? Kemi sa ditë, 3 ditë, 4 ditë. Po dorrini? Po votime, po kohë më 4 maj dhe jemi kemi sigurt fitore ndër të tjerë. Po, po e mendoni të rini çikun gjatë apo? Sa dim se do na vinë gjatë, po. Jo, jo, po mendoj theni apo? Po. Theoni këtu çfarë bën? A di diell jo. Kafe, kafe për qef jo. Shpin tate jo. Ndërkohë që këtu juve me kursime të atjeshme mund të bëni një investim të vogël për të bërë një bujtin edhe fitoni më shumë se sa atje. Apo jo? Vi gjermanët këtu, kanë punë. E si vi gjermanët këtu, po. Hajde ta bëjmë një bashkë një të dy. Kave që kave që të shu, a, shtu, shtu, se pare, a, shtu. Mos e arro katunin. Gjermania mirë, po Katuni është i parushëm. Respekt.